Detajet të rënda dalin nga krimi i trefish që tronditi Klosin mes ditën e së martës, kur Sali Dakuci, vrau me armë zjarri vëllain e tij Kujtim Dakuci, nipin dhe më pas qelloi veten. Krimi makabër në fshatin Zibër kishte si zënë në fill të sherrit një gardh që ndante banesat e vëllezërve Dakuci. Motra e viktimave në tronditje të thellë psikologjike ka rrëfyer jashtë kamerës ngjarjen e rënd. Ajo kishte udhëtuar nga manza e Durrësit drejt fshatit të Zibrës, sepse kishte baban sëmur. Shkova për vizitë në Zibër se e kishim baban sëmur. I dëgjova të dy vëllezërit duke u zënë dhe dola jashtë e u thash: "Mos u zini për gardin, por e ja shihni babain se është sëmur." Duke u ngjitur në përshkall, ecja me ngadalë se kam këmbën sëmur. Dëgjova një kris me arme. Pash vëllan Kujtimin të shtrirë për tokë. Më pas djali i Kujtimit, nipi im, ju drejtua Saliut duke i thënë: "Çfar bëre?" Dhe më pas dëgjova krismën tjetër. E pash nipin që u shtri për tokë. Më pas Saliu u largua nga banesa dhe u fut në një parcel me misër. Dhe pas 20 minutash dëgjova një tjetër krismë. Kur shkuam aty bashkë me gruan e Saliut, e pam atë për tokë të mbuluar me gjak dhe pa shenja jete. Kishte qelluar veten me plumb në kokë. 20 cm tokë ishte molla e sherrit mes dy vëllezërve Dakuci. Konflikti nisur 6 vite më parë që përfundoi me tre të vdekur nga kjo familje. 55-vjeçari Sali Dakuci pretendonte se gardhi duhej zhvendosur 20 cm më larg tokës së tij. Debate për të cilat kishte vendosur të mos fliste prej vitesh me vëllain e tij, 52-vjeçarin Kujtimin. Por të martën e 1 tetorit, konfliktet mes dy vëllezërve rinisën për t'u shndërruar në një tragjedi.